Për faturuesit të bizneseve në Kosovë thonë se qeveria e re që pritet të dalë nga zgjedhjet e 6 shtatorit duhet të vazhdojë reformat ekonomike dhe forcimin e sundimit të ligjit si mundësi për të rritur ekonominë e vendit. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Seka, thot për Zërin Amerikës se faktori politik është i rëndësishëm për investimet e huaja, pasi që sipas tij, mosqëndrueshmëria politike largon ata nga investimet. Qeveria e re natyrisht që duhet bëjqmos që të ofrojnë një sundim më të madh të ligjit, të ke fundit këmë betët faktur, pavarësisht zhvillimeve të tjera, pavarësisht edhe përmisimit që mund bëjmë edhe në aspektin e kapitalit njerëzor, fuqizimi sundimit të rendit të ligjit, duhet shqiet si faktori më i rëndësishëm në tërheqjen e investitorëve serioz të huaj që i kanë munguar vendit deri më tani. Përndryshe do të vazhdojmë si të zëm vendin e parë ose vend goxha të lartë në gjitha raportet e organizatave ndërkombëtare dhe sa i përket perceptimit mbi korrupsionin, po edhe mbi faktorë tjerë negativ që rëndojnë mbi sundimin e ligjit. Në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit mbi klimën e biznesit në botë për vitin 2019, thuhet se me gjithë përparimet, rritja ekonomike e Kosovës dhe tërheqja investimeve sfidohen nga shumë faktor, përfshirë shkallën e lartë të korrupsionit, por edhe paqëndrueshmërinë politike. Zoti Zeka thot se përzektimi i lartë për i korrupsionin ndikon që bizneset me emër në botë të mos investojnë në Kosovë. A i thot se një sfidë tjetër që vazhdon të përcjellë Kosovën është paragjykimi për gjendjen aktuale në vend. Kosova me gjithat ka shënuar progres për gjatë viteve të fundit, po ka dështuar në të komunikuarit e këti progresi dhe të zhvillimeve pozitive, qoftë para investitorve të huaj, qoftë para shteteve të tjera, cilat vazhdojnë të kenë rezervat e tyre për zhvillimet pozitive në Kosovë. E shohim kontaktit e përditshme që kemi qoftë me odat amerikane homologe në për shtetet tjera të Evropës, ose partnerët tonë në shtetet e bashkuarat e Amerikës, që ekziston ai perceptim negativ për vendin, për cilin ne, si që thash më herët, nuk kemi bërë mjaft shumë për ta ndryshuar. Oda ekonomike amerikane në Kosovë thot se qeveria e re duhet të vazhdojë me reformat e të bërit biznes që do të ndihmonte në tërheqjen e investimeve të huaja direkte. Reforma e më të tjeshme fiskale, e cila do të ndihmonte në rritjen e përparësisë konkurruese, sidomos sektorit prodhimtarisë tonit, shtyrja përpara ose funksionalizimi i vendimeve të mëhershme për zonën ekonomike amerikane, që është me rëndësi për ne si odë amerikane, edhe natyrisht themelimi i gjykatës së re komerciale që do të ndihmonte të në trajtimin më të shpejt, më efikas, edhe me numër më të madh të gjyqtarëve të kontesteve të natyrës komerciale. Zoti Zeka thot se viteve të fundit Kosova ka shënuar rënje të vazhdueshme të investimeve të huaja direkte dhe se sipas tij kjo lidhet edhe me situatën politike të brendshme por edhe në raport me fqinjet. Kosova do të mbajë më 6 shtator zgjedhjet parlamentare të katërtat me radhë që nga shpallja pavarësisë së Kosovës, që atëherë asnjë qeveri nuk ka arritur të përmbush mandatin e plot 4 vjeçar dhe kjo situaci pas ekspertëve ekonomik ndikon negativisht në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.